رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Fillojmë me emrin e Allahut, mëshirues, mëshirues, plot, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëshortet e tij dhe gjithë ata cilët e pasuan ato të pasojnë deri në gjykimin. Sot me lehen Allahut më ndihmëshëm, për disa minuta do të trajtojmë diçka nga surja Anfal. Ose më drejt, do të fillojmë një grup mësimesh në vijim të atij zinxhir tema që kemi diskutuar disa muaj përpara. Me surën Anfal. Surja Anfal ka marrë këtë emër nga betejë e Bedrit. Në mënyrë më specifike ka marrë nga plaçkat e luftës. Nefër Anfal do thotë plaçka lufte. Mirë po, fatikisht emri i surës të bën shumë përshtypje. Dhe pas për asysh se Kurani normalisht merret me gjëra shumë serioze, shumë të rëndësishme. Mi po kur i referohesh emrave të sureve, bën pak çudi, për shumë surja Bekare. Surja Bekare, ose surja me emrin Lopa. Ose në falët, surja me emrin Plaçkat e Luftës. Realisht, emrat vetë vete përmbajnë një urtësi shumë të madhe. Lopa, historia e lopës në Kur'an, po të shikosh përmban një nga thelbet e surës Bekare. Aty me i fjallë, kjo histori, me i fjallë, po kjo ngjarje, përmban, se me thanë, argumentin e eksistencës Zotit, e fuqisë Zotit, e madhështisë të ti, e krijimit të ti, e vullnetit të ti. Allahu më nushëm u tha benu Israilve që therin një lopë, merin një copë mish, merin një copë mish, dhe me të mishin e kësaj lopë, prekni trupin e një qifutit të vrarë, i cili nuk dije se ku që kishte vrarë, dhe Allahu më nushëm do të rinjallë të vrarë dhe do të tregoje se ku që ka vrarë. Mi po, qifutët, jo vetëm që nuk ju përgjigjën me njëherë urdhrit hynor, por filluan ta shtjellojnë e ta stërhollojnë problemin në lidhje me cilësitë e lopës, kërkuan me një fjalë cilësitë të stërhollume të cilat Allahu më nëshëm vetë nuk donte, nuk kishte për qëllim fare, rastësisht me merr një lopë dhe thernja, ata kërkonin me një fjalë detaje, pa ja munduar si më thanë ja vështirësuan shumë vetes së tyre çështjen. Surja Anfal, merë këtë emër, pse e për që arsye? Për arsye se historia e Bedrit, apo ngjarja e betejës së Bedrit, realisht është nga ngjarjet, si me thanë, kyçe në historinë islame. Aty muslimanët, e patë dhe e vërtetua që janë në gjendje, që mendimin e Zotit të përballen, politikisht dhe ushtarakisht me të tjerët. Aty në betejën e Bedrit e kuptuan që muslimanët kishin filluar të ndërtojnë identitetin e tyre, që janë. Jo vetëm si musliman individ, po janë si shoqëri. Dhe janë gjendje që të përballen edhe me civilizimet e tjera. Ktu e kuptuan. Pra edhe ne jemi njerëz që të përballemi me të tjerët, po jemi njerëz. Mirë po, më njëherë pas betejës së Bedrit dhe ne do t'i kthehemi prapë betejës së Bedrit, se jemi prapë tek shkaku i emrit. Si me thanë, që gati duke u banalizu problemi, që gati duke u thjeshtësu gjithë betejëja e Bedrit tek plaçkat e luftës. Muslimanët triumfuan në betejën e Bedrit. Mirë po, sa po triumfuan muslimanët në betejën e Bedrit, me njëherë, objekt bisedë, kush u bë plaçkat e luftës. Muslimanët kishin triumfuar ndaj armikut, pra gjithë e kemi parasysh betejën e Bedrit. Muslimanët dolën, sa po e morën vesh që karvani i politeizve të Mekës po vinte nga Shami, thanë muslimanët rasti mirë, le të darni para të marim malin tonë, sepse sa po kishin hik muslimanët nga Meka për në Medin, sa po e meni vesh politeizve të Mekës që dikush ka hik nga Meka për në Medin me i fjatë bashkotë të muslimanët, me njeri të rëshin shpisë të ti dhe i merën me i fjatë qka kishte brenda, preja pleqkistë në një fjatë pasurinë.
tan muslimanët, karvani i Mekas dhe është duke u kthyer nga Shami, nga Siria, do kalonte afër Medinës, 100 ca kilometër, le të dalin përpara, të presin rrugët, të marrin mallin ton. Le të marrin mallin ton. U organizuan pejgamberi Muhammed alayhi salam, por doli vetëm me këtë qëllim, të dalin, të presin rrugën karvanit, të marrin mallin dhe të kthehen. Ç'a ndodhi? Njeriu planifikon diçka, Allah më nuk planifikon diçka tjetër. Po sekreti ku është? Sekreti është që nëse ti ke planifikuar diçka dhe Allah më nuk ballafaqon me diçka tjetër, mos i kthesh shpinën në kaderit të Zotit. Qëndro. Qëndro. S'mund të ikish kaderit të Zotit. Dhe përderisa s'mund të ikish kaderit të Zotit, atëherë s'përballu me kaderin e Zotit në formën më fisnike. Dhe tash kemi përmend dy elemente. Karvani, muslimanët që po përgatiten të presin rrugën, Mekasit e morën vesh. Ha? Mekasit e morën vesh që muslimanët po dalin nga Medinja për të prerë rrugën karvanit tyre, kështu që edhe ata u organizuan me ushtri. Ata ishin 1000 veta. Muslimanët 314 veta bashkë me 70 kalorës. Brenda tyre me 70 kalorës në vetë. Nisi për çfarë? A nisi një përpjekje apo iniciativë për të prerë rrugën karvanit për të marrë mallin? Gjeneroj ku, apo me i fjallë, kaloj ku? Kalojnë për vali. Mekasit po vinin. E Ebu Sufjani që ishte kryet karvanit, ishte shumë i zgjuar, shumë i mençur. Ishte njëri strateg, si me thamë. Mbrem? Dhe sa po e kuptoj që Medinasit, pra, muslimanët, po dalin t'i presin rrugën karvanit, t'i presin rrugën karvanit, ndroj rrugën me i fjallë dhe shtoj karvanit. U shkoj lajmi, Mekas vetë cilë e tashmë këshin dalë. Se karvani shtoi prandaj largohuni. Mekasit vendosën, thënë, jo, do përballemi me muslimanët. Muslimanët e morën vesh që karvani hiku. Mi po një vështirësi që morën vesh që Mekasit kanë dalë për luftë. Tash mu karvani hiku, mbaroi. Hiku karvani. Karvani ju kthy Mekasve, muslimanët nuk morën gjë Medinasit. Atëherë çado vi është diskutim. Kthehemi prapë. Pejgamberi a.s. tha, jo, Allah më nëshë në urdron, që të përbalemi me Mekasit, subhanallah. I po është transformim totalisht i planit, i qëllimit, i jetit, i objektivit, i synimit. Imagino se sa fleksibilitet dhe elasticitet u duhej muslimanve tashmë. Ishin nisë për gjë tjetër, dhe duhet me i fja qëfar pregatiteshin për gjë tjetër, atë përbalemi të qëka tjetër. Allah më nushë më i urdhëroj me i feqët përbalen me Mekasit. Disa pre muslimanve thanë qëfar, po ne dole për synim tjetër, dole për qëllim tjetër, nuk kemi dalë për luft. Pejgamberi a.s. u mori mendimin kryetarve të Medinasve. Sadin u Muadit, Sadin u Ubadet, Sadin u Muadit, e Sadin u Zulares. Dhe i thanë qëfar, i thanë Medinasit, o pejgamber, nëse ti do që të zhytesh në det, pra të qash me në det, të fundesh brenda në det, hec me i fjasë se në kemë pasë, do të ndjekë. Dhe nuk do të themi ty, ashtu si që thanë Benur Israelit, Musajt. Qa i thanë Musajt? Shko ti dhe zotë jo luftoni, se ne nuk do vinë me ty. Dhe ullim i këtu. Por do të themi shko ti dhe zotë ju luftoni, se ne bashkë me ju do të luftoni. Tu pejgamberi a.s. e kuptoj me i fjatë që e kishtë ushtrinë në vete. Ka muslimane të bashkun pejgamberit Muhammed a.s. Shumë detajet të historisë apo në gjarjes e Bedrit nuk është momenti me i përmend. E rënsishme që ndodhi, luftuan muslimanët, fituan, triumfuan, 70 me i fjatë politeisti me thanë, uvran 70 të tjerë, ngellën rogën në duartë të muslimanëve, pak me i fjatë uvran nga muslimanët, 13-14 veta. Në fund, ishte plaçka e luftës për balë, si do e bëjnë muslimanët. Që rezit, apo ishte gati të gjeneroj, si me thënë të degeneroj problemi në konflikt për plaçkë lufte. Në konflikt për plaçkë lufte. Dhe e pyetën pejgamberi Muhammed a.s. si të e bëjnë plaçkës luftës. Dikush thoshte, ta japim sadaka, dikush tjetër ngritë zërat, thotë, jo, ta ndajmë, është e jona, dhe ngritën zërat.
Mi po këtu rrezikohesh shumë gjëra. Ha? Dy ishin gjërat kryesore. E para gjë ishte në jetë, pra gjithaj sakrificë. Të degenerohet me fjalë të klasë ka luftës në jetë. Dhe e dyta gjë me fjalë rrezikoi vllazëria. Rrezikoi vllazëria. Pra ne Allahu mandushëm e quan këtë sure me këtë emër, Emthalet. Pra, ky emër, pra, plaçka e luftës përmban në vetvete gjithë këtë histori. Me gjithë këto vlera, me gjithë këto vlera. Allahu mandushëm nisë të surë duke na thënë pas Bismillahirrahmanirrahim, yes'alunaka 'anil anfal qul al-anfalu lillahi war rasuli fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Të pyesim ty, o Muhammed, për plaçkat e luftës. Thuaj u atyre që plaçkat e luftës janë të Allahut dhe pejgamberit të tij, si të Allahut. Ai shkon gjallë apo më shumë? Jo. Pra, kështë e fjallën që plaçkat e luftës do të ndahen me urdhën e Zotit. Janë në dorën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe do të ndahen pejgamberi si të dojë. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Pra plaçkat, me ta do të merret pejgamberi, do t'i ndaj. Po ju, ajo çka është më e rëndësishme për ju, o musliman, veçanërisht këtë lloj makami, këtë lloj pozite, anë beti, është farë, fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Jini të devotshëm ndaj Zotit dhe marrëdhëniet tuaja me njëri tjetrin. Marrëdhëniet tuaja me njëri tjetrin. Pse Allahu më ndihmon të rrej vëmendje këto dy pika? Arsye se identiteti i muslimanëve sapo kishte filluar të ngjizej, formoj. Sapo kishte filluar. Betejë e Bedrit është bënë në vitin e 2 të Hijrit. Sapo kishte ardhur pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam në Medinë dhe shoqëria islame sapo kishte filluar të merr formën e saj. Identiteti islam sapo kishte filluar me ka të formohej. Mirë po, që të ishte një identitet islam real i mirëfill, zduhej të futej në përbërje të ti asnjë lloj elementi i pavlerë dhe asnjë lloj elementi jashtë. Pra që, si më thënë, identiteti muslimane të ishte solid, i fuqishëm, dynjaja zduhet kishte vend. Pra interesi i rëndom material zduhet kishte asnjë lloj vendi aty. Jo se muslimanët kishin ardhur në Medinë për t'u larguar dynjasi, jo. Bashkë Allah për marrëdhënies shoqërore, po një shoqëri për hatër të Zotit. Po një shoqëri për hatër të Allahut më shumë. Prandaj, për shumë kohë, edhe për shumë kohë ju duhet muslimanëve që dy vlerave t'ju kushtojnë shumë rëndësi. Devotshmëria ndaj Zotit, imani i tyre, besimi i tyre, adhurimi i tyre, vlerat e tyre, lidhjet e tyre me Zotin. Këto tjera të mëra, pra lidhjet e tyre, pra, si më thas stërvitja e vetes, stërvitja e vetes për t'u bindë Allahut më shumë dhe pejgamberit të tij. Dhe e dyta, konsolidimi i marrëdhënieve shoqërore, po prapë për hatër të Zotit. Dhe kjo është një strategji hinore në ndërtimin e shoqërive. Është një strategji shumë hinore në ndërtimin e shoqërive. Dhe ky lloj koncepti ka të bëjë lidhje jashtë masë me aktualitetin ku ne jemi sot. Cili është aktualiteti? E pak tani 4 vjet ne përballem me fushata politike etj. Etj. Çfarë ndodh? Dum apo s'dum në momente të caktuara pa kuptuar? Pa kuftu, muslimanët, qoftë në grupë që në nivel individi, apo edhe në nivel grupë është caktume, pa e kuftu mund kalon në nivel militantizmi, për një kahë caktu politik, apo për një tjetër. Mirë po, Zotë në ruim, në momentin kur, për kraja politike, veçarisht në stadin ku është shoqëria islamëve sot Shqipni, kalon në nivel militantizmi apo fanatizmi, pa e kuptu muslimani, animi politik apo përkraja politike fillon dhe i bëhet pjesë e identitetit të ti dhe nuk e ndjen. A nuk e kujtëm një ditë herë pas herë, jo, kjo është i majtë, kjo është i djatë, kjo është i kuqë, kjo është blu. A duke formale, po ka një lëburimi, Shoqëria islame, shqiptare, post-komunisti, sa po dojnë dhe komunizmi, ka nevoj me ka qëtëritët akoma, mbi këto vlera që përmendë Allahu më shumë. Okej, ne jemi 70% musliman, alhamdulillah, këto statistikat e fundit, apo regjistrimet e fundit nxjerrin diku 54.6% apo 56%, shumicë musliman, por realisht pyetja,
kjo shumicë në aspektin e përkushtimit, da? Dhe në aspektin e vlerët përfaqësimit të vlera islame, i bje me e pyt vetëm. Dhe me thanë, jemi shoqëri në aspektin e konsolidimit të identitetit islam në zhvillim e sipër. Dhe me thanë, përkatësia politike, nëse nuk menaxhohet ashtu siç duhet, ke frikë se bëhet pjesë e ndjenjave, e imanit dhe identitetit dhe bëhet element me i fjalë shtesë, edhe kjo është e dëmshme. Një pyetje po mirë, cila duhet të jetë marrëdhënia e muslimanëve me politikën në raste të tilla, veçanërisht rast fushatash. Kjo ka nevojë si më thanë për trajtim të vetë, trajtim të veçantë, dhe kjo udhën përgjithësi për detyrë hoxhallarëve. Dhe muslimanët me e fja që meren me penin edhe me mendimin. Por e rësishme është të dim, se përkatësia politike në lidhje me muslimanët, pa e veçarisht në statin ku ne jemi sot, kurse si nuk duhet jetë pjesë e identitetit muslimanëve, apo element dhe standart me e fja të preferimit të njëri tjetërit ndaj njëri tjetërit. Kujdes, është shumë rëzishme. Pra ne pejgamberi a.s. Allah më nushë me i fja të sunën e falë, u thot musliman dhe kujdes, identiteti ju islam është në formime sipër. E kujdes mos bëhet nëj element materiali kësaj dynjaje, pjesë e identitetit të uji. Jeni shoqëri vlerash dhe janë dy gjëra me i fjalë, ambi cilat ju duhet të edukoni vetë të uji. Dhe veçmëria ndaj Zotit një, dhe vlazëria për hatër të Zotit dy. Dhe vlazëria për hatër të Allahut më mëshëm dy. U asli hudhet e bejnikum dhe regulloni mardhënje të uja me, me njëri tjetërin. U ati Allah e Rasulehu, in kuntë mu'minin, dhe bindu një Allah, ma mëshu dhe pejgamberit e ti nëse jeni besimtarë, atërës besimi me qëfar matet. Me këto gjëma. Takvalloku dhe voqëmëria, regullimi i mardhënje me njëri tjetërin, pra vlazria shëqërore, pra atër të zotit, bindja dhe Allah dhe pejgamberit e ti, nëse mendoni se jeni besimtarë. Doni ta masin besimin, me këto matet besimin. Bindin dhe Zotë e pegamberit, dhe voçmurin dhe Allah të manushëm, edhe regullim mardhëndjesh. Ndo me pa një shëqëri islame, sa e fort është, të në tre standardit kryesore. Sa e dhe voçmur është në Zotët një, sa rjetë vlazëror me i fjatë fort ka dy, dhe se sa i bindin Allah të manushëm dhe pegamberit të dy të ti me i fjatë tre. Pra, se me ta nga dishmëria për të bindë Zotët. Dhe pse Allah të manushëm e përmin këtë element, bindin Allah dhe pegamberit të ti. Pra, si në thanë, momentin që njeriu, fillon dhe mendon në ferit i e, ti bindim Allahut manushëm, a mos i binde, ti bindim pejgamberit, a mos i binde, a shumë e rezishme, momentin që besimtari, beson, ta? Dhe besimin gotit, besim qëfar i argumentum, unë besoj, besim të argumentum që Allahu është, Kurani është libri ti, feja e Zotit është më e vërteta, pejgamberit ti është i ti, ha? Është pejgamberi i vërtet. Në momentin që unë, si me tha, filloj dhe luhatem, ti bindem, atë mos i bindem, përkatësia jo dhe tek Zotit dhe tek pejgamberi i ti me i fjerë fillon të bëhet i pavlerë. Fillon të bëhet i dhe e pavlerë. Pas e thot Allah më nushën prapë, shpjegon me i fjerë cicit dhe besimtarve, inne me l'mukminun e l'edhine, i dhe adukiru Allahu vajgjilat kulukum, u e i dhe atulhjet alihim aja, duhu zadet kum imanën, u ala rubihim jetë e vakkelur. Dhe unë i ta dini se cilët janë besimtarët e vërtet, besimtarët e vërtet janë ata cilët, kur kujtohet Allahu, zemrat e tyre u dridhërohen. Zemrat e tyre u dridhërohen. Me i fjalë, janë të përhumbër për para Zotit. Besimi nuk është si përfaqësor, është këtu brenda. Pra zemrat e tyre është e lidhë me Allahun e mëshirshëm. Dhe sa po u kujtohet Zotit me njëherë, e ndjejnë atë, e ndjejnë Allahun e mëshirshëm. Wa idha tuliyat alehim ayatuhu zadatuhum imanan. Dhe kur atyre ju përmenden argumentat e ati, pra të Allahut manushëm, besimi i tyre ju shtohet. Besimi i tyre u, ju shtohet. Pra emocionet dhe zemrën e tyre kanë të lidhme me Zotin e gjithësis. Wa ala rabbihim jetë vë kelun, dhe mbi Zotin e tyre ata mështeten. Mbi Zotin e tyre ata mështeten. Pra, dhikër, përmendjet Zotin, përhumbjet e këzotin, dridhrim zemrash, shtim të imanit, ku përmendjet argumentet Allahut manushëm, dhe mështetit e kalot më mëshme. Këto janë cilësit e brendshme.
Domnezeu, një kosisht janë edhe standarde për të matë besimi, ose për të pa besimi se ku je. Ku kujtohet Zotit si e ndjen zemërën. Ku përmendin argumentat e Zotit, material, po edhe kuranor, besimi jo të shtohet, apo paksohet. Zemra jote në aspektin e mbështetjes, mbështetet tek Zotit apo jo? Ke besim me i fjalë tek Zotit gjithësisht, në projektet tuja me i fjalë, e bën pjesë Zotit apo jo? I nisë nga Allahu më mëshëm apo jo? Apo me i fjalë e prek zemrën tënde dhe her pas herë pesimizmi, mos besimi, luhatja, konfuzioni. Pra këto janë standarde me cilat ne masim besimin tonë. Në aspektin e brendshëm, po në aspektin e jashtëm, se ka standardet brendshme dhe të jashtëm. Besimtarët vërtet janë edhe ata të cilët falin namazin, edhe nga ajo që ka u kemi dhënë me atyre, shpenzojnë. Pra i bindën Zotit me trupin e tyre, edhe me pasurinë e tyre. Pse përmendet her pas here namazin me zekatin? Këtu jemi në kontekstin e bindjes ndaj Zotit. Në kontekstin e përmendjeve të standardeve që argumentojnë dhe vërtetojnë besimin të Allahut më mëshëm. Njeriu, bukur, këtë brendshme ja di vetëm Zoti. E këtë kollajshme ne pretendojmë. Edhe me fizik, me trup. Prapë është, nuk është shumë e lehtë, por prapë shumë më e lehtë se sa ke dora. Kur vjen puna ke dora, me nxjerr, njeriu si mendon, është kriju. Edhe për dhënë. Por brenda natyrës ka me fjalë, me të rritë dorën nga vetja. Në momentin kur fillon dora shkon. Edhe kështu, do të thotë që ke fillu ta komandosh edhe dynjan për hapet të Allahut më mëshëm. Dhe kjo është një nga argumentat më të fort. Është një nga argumentat më të fort për forcën e besimit dhe qëndrueshmërinë e tij. Pastaj thotë Allahu më mëshëm, ulaika humul mu'minun haqqan. Këto janë besimtarët e vërtetë. Pra e realisht janë standard. Të brendshme dhe të jashtë. Besimtari vërtet kush është? Dërgjimi i zemrave, shtimi i besimit ku përmendet argumentet e Zotit dhe mbështetjet e Allahut më mëshëm. Ata të cilët falen dhe kanë standarde të jashtme, edhe nga pasuria e tyre i japin. Këta janë besimtarët e vërtetë. Lahum derajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Tek ta apo për ta tek Allahu më mëshëm ka grada të larta, tek Zoti i tyre ka grada të larta, falin njëkohësisht dhe rizq karim apo furnizim i rafistin. Ishëm të bukur, rizq me fjalë të lartësuar dhe të bukur tek Allahu i mëshëm. Pastaj tek Allahu më mëshëm kema akhrajaka rabbuka min baytika bil haqq wa inna fariqan min al mu'minina lakarihun. Njëkohësisht është e vërtet, se Allahu më mëshëm është ai i cili të nxori ty nga shtëpia jote bil haqq, me të vërtetë. Dhe për hir të vërtetës. Dhe dalja jote nga Medinja për në Bedër ishte me kaderin e Zotit dhe me ndërhyrjen e tij. Wa inna fariqan min al mu'minina lakarihun. Dhe një pjesë e besimtarëve nuk e pëlqejnë diçka të tillë. Nuk donin me feshët përballeshin me Mekasin. Yujadilunka fil haqqi ba'da ma tabayyan ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Ata thot polemizojnë me ty edhe pasi e vërteta u sqaroi për ta. Tashmë e kishin të qartë se për çfarë bëhet fjalë. Për çfarë bëhet fjalë? Ishte i qartë fakti se Allahu më mëshëm i kishte nxjerrë nga Medinja për mbetur për të përballë me Mekasin. Edhe Allahu më mëshëm i krahason frikën e tyre, konfuzionin e tyre, luhatën e tyre, dhe ankthin e tyre, si puna atyre të cilëve fjalë çohen për në vdekje, ha? Për në vdekje duke e pa vdekjen e tyre me sy. Pse e sjell këtë Allahu më mëshëm? E sjell për arsye se realisht momenti që besimtari e merr vesh, ha? Që kjo është e drejta e Zotit, dhe Allahu më mëshëm, me kaderin e tij i nxori besimtarin. A ka vend tashmë frika? S'ka vend frika. Pa momentin që sigurohesh që diçka është e vërtetë dhe duhet të bëj, a ka vend më frika se kaderi i Zotit? Përballu me të, s'ka më vend frika aty. Pra skepse je si puna timive që çohet për vdekje duke e pa me se kjo është kaderi i Zotit, dhe Allahu më nuk bën ftesë për çfarë. Në momentin që konstaton me që ky është kaderi i Zotit, thellor të ndërgjësohet, sepse gjithçka është kaderi i Zotit. Atëherë qëndroi, mos u luhat, mos i konfuz. Sepse kjo cënon çfarë? Cënon mbështetjen tek Zoti. Cënon besimin tek Allahu i mëshëm. Cënon, si më thanë, rritjen e besimit etj. Pra nuk i shkojnë besimtarët luhatja, konfuzioni,
Dhe frika, pasi besimtari e merë vërë se ka të bëllidhje me instruksin drejt, nuk i shkojnë besimtare. Për ndryshe i bie që ta rishikosh edhe njëherë besimin tonë. Ta rishikosh edhe njëherë besimin tonë. Me sot të po e mbytë, minutë më avodë më nushë të pranoj. Zotë bashkëpunim me të mira, besoj se me surën në fal do të kemi edhe disa takime të tjera, ashtu si dhe surët e tjera që e kemi kalu. Edhe surja në fal është mbushur me plot mësime dhe dhuratë e hunore me fejas dhe mënishtë të bukra dhe të hishme që do të na shërbejnë e jetën tonë me fjatë për diqme. Si që për e shikoni, po mundohemi që nga këto surët mrekullueshme kuranore të nxjerrim disa mësime që na shërbejnë në jetën tonë të përditshme, por që i përmban kuadri i tefsirit apo i komendit të Kur'anit. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.